procedura zbatohet dhe nuk interpretohet. Pra ne dhe unë isha më kategori kur fola për për interpretimin e vendimit gjyqës shtetëse dhe kushtetut zgjidhur në procedurë. Do të flasim deri tani. Kun dhe e thash punëzon tim. Nësa kur flasim për materë, për mbajtjen, natyrisht duhet të njohësh duhet të bësh një analizë thellësisht të njohësh rrethanat, faktet, provat dhe të bësh analizë në funksion të çështjes juridike që keti, pajtueshmërisë me funksionin e deputetit. Por një çështje shumë e rëndësishme që them unë gjithashtu kushtetuese duhet ta shqyrtojnë në këtë rast është fakti po të qenit investitor strategjik ose dhënia e statusit investitori strategjik, a përbën përfitim të interesit publik, të një aseti publik. Pra, nëse kjo që në gjykimin tim duhet të përbëj, kaq mjafton në gjykimin tim për të thënë që një deputet s'mund të përfitoj atë që është interes shumë i lartë publik për shqiptarë që është investitor strategjik. Pa hyrë detajeve, analiza pas të provat që do të josh në ulësi për të përcaktuar vlerën e tyre raport me faktin juridik që ti do të nxjerrësh. Por vetëm ky fakt, pra fakti që zonjës Gjaçka i është dhënë statusi investitor strategjik sepse është bashkëshort. Më falni, është bashkëshort e investitorit. Jo, ai është diskutim, jo, ai është diskutim kjo. Ti je këtu i qartë. Sepse jo, ta themi kështu. Do ti po ti referohemi nëse ka. E bëjmë diskutimin. Po ti referohemi ligjit për investimet strategjike. Do ta themi kështu më qartë për qytetarët, për qytetarët. Investitor strategjik quhet ai që është kreditor mbi publikun. Investitor strategjik. Dhe këtë identifikon Këshilli i Ministrave për shkak të ligjit. Kështu në këtë rast Gjaçka, ku do unë si ka i bashorti, nuk ka përfituar. Përkundrazi, sepse është kreditor. Dakor. Jam i qartë për këtë. Por ama, nëse kjo veprimtari ka sjell fitime për familjen, kjo është diskutim tjetër. Kjo mbetet për të parë. Nuk e di se sqarova saktë. Jam, jemi kreditor. Po i përfshin të gjitha brendet investitorë strategjik. Po ti isha. Çfarë parashikon të ndodh të njëjtën? Të njëjtën unë mendoj që kuvendi do të votoj të ja përcjell kushtetuesës. Do ja përcjell kushtetuesës. Unë mendoj se po. Bajrami? Mendoj se do të përcjellim kushtetuese, referuar asaj që thash më herët, duke qenë institucioni i vetëm që mund të shprehet për të bërë një analizë të qartë të rastit dhe për dalë me një përfundim nëse konsiderohet, referuar dhe atyre çfarë parafolësit thanë, nëse konsiderohet apo jo investitori strategjik në kushtet e konfliktit interesit, faktit që janë bashkëshort dhe pasuria bashkëshortore është 50 sipas kodit civil, 50-50% mes të dy bashkëshortëve, pra pasuria apo përfitimet e dikujt praktikisht janë automatikisht edhe të tjetrit. Gjykata kushtetuese edhe në të kaluarën ka, pra kjo nuk është hera e parë që para antarëve të gjykatës kushtetuese paraqitet për shqyrtim një rast i tillë. I cituam më herët, ka qenë zoti Beqaj, zoti Kokdhima, cilët kanë humbur mandatin e tyre pikërisht për shkak të interpretimit të kushtetuesës se në veprimtarit caktuara kishin cënuar konfliktin e interesit, ashtu si ka pasur, kujtoj edhe më herët, raste tjera ku ndonë se janë bërë objekte debatin kushtetuese, nuk e kanë humbur mandatin. Ka dhe një element shtesë, do thua, e një 10 sekunda. Në fund jam se të kalim publicitet, pa? Bëjmë fjalë për një investim strategjik, për një brond që tashmë spaku e ka të sekuestruar dhe prohetohet për mënyrën e profitimit dhe kush është profituesi fundor, dhe aty deputetët dihen edhe përballë një çështje që i mbi vendoset kësaj, kjo besoj i shtyn ata dhe i vendin marrë. Prapë shtyn janë dy çështje në thelb janë ndëçuar. Si Velia, por ajo është mburg Velia është jashtë. Pa çka se kanë një pikë takimi, ka marrë tagra të këshillit qartë. Firma, e di që se këtë qef kur thamë Velia i pandehur, por është fakt, ka firmosur në emër të këshillit qartë, atë do të nxjerr shkresën. Për një qartor dhe këtë fjallë? Apo për të rrasë Jo vetëm. Jo vetëm. Oke, në pjesët ju do flasim për të marrë një publicitet e rikëthemi.